Do të jetë një summit i fundit për Stoltenbergun. E përmendaj që në nisje, në vjeshtë i dorëzon detyrën kryeministrit aktual, kryeministrit holandez Mark Rutte. Çfarë ndryshon apo është thjesht një emër, një drejtues sepse pa vendimarrjen e të gjitha shteteve sigurisht që drejtuesi nuk vepron dot i vetë. Megjithatë, çfarë do të ndryshojë edhe në natyrën e drejtimit të aleancës ushtarake? Mendoj se zoti Stoltenberg ka bërë një punë shumë të mirë për gjatë këtyre viteve për të krijuar një koezion dhe një unanimitet brenda strukturave të NATO-s, të paktën për sa i përket nga pikpamja teknike dhe shpeshherë ka shpërpjekur të marrë dhe një rol që nuk i takon, dhe një rol natyrës politike, duke marrë parasysh sfidat me të cilat është përballur Alianca, por dhe divergjencat e ndryshme që kanë pasur shtetet anëtare dhe liderët specifik të vendeve anëtare të NATO-s. Zoti Rutte në këtë aspekt është gjithashtu mjaft i ekuilibruar në qëndrimet e tij dhe mjaft me një bagazh të madh lidhjesh të mjetiuta të natyrës edhe personale që kanë ndërtuar për gjatë drejtimit të Hollandës dhe janë marrëdhëniet të cilat do i shërbejnë atij për të naviguar në këtë mënyrë sfidat me cilat do përballet Alianca, duke naviguar ato që mund të jenë tekat e ndonjë vendi specifik ose të ndonjë lideri specifik. Do jetë shumë e rëndësishme nga pikpamja e ti dhe nga pikpamja e gjithë aleancës për të arritur të gjetur një koezion dhe për të mbajtur unanimitet që deri më sot ka karakterizuar aleancën kundrejt në radhë të parë situatës në Ukrainë dhe luftës ndërmjet Ukrainës dhe Rusisë. Mbështetja do të jetë, besoj se kjo do të jetë një nga elementet kryesore të mandatit të tij, mbështetja për Ukrainën dhe për të krijuar një situatë në cilën mund gjendet një rrugdalje për të mbyllur luftën, në mos me një sukses të plot të Ukrainës, të paktën me një situatë ku do të ishte avantazhuar Ukraina, do të ishte diplomatikisht mjaft më e aftë për të arritur ruajtjen e integritetit territorial të saj.